Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Varianti i ri i virusit korona tashmë ka arritur edhe në vendin tonë. Tri raste pozitive me këtë variant të COVID-19 janë konfirmuar në Kosovë. Lajmin e ka bërë të ditur ministri në detyri shëndetësisë Armen Zemaj. Në anën tjetër, shifrat me variantin e vjetër të COVID-19 ende mbesin të larta. Vetëm në 24 orët e fundit, 5 persona kanë vdekur, ndërsa janë regjistruar 342 raste pozitive. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet të mblidhet sot për të proceduar konform vendimeve të Gjykatës Supreme. Të premten, Gjykata Supreme mori vendim sipas të cilit kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti nuk do të mund të kandidojë në zgjedhjet e 14 shkurtit, pasi ankesa e vetëvendosjes është pranuar e pjesshme nga Gjykata Supreme. Lëvizja Vetëvendosje ka thënë se ky vendim i kundërvi aktgjykimit të Gjykatës Kushtetuese. Përmes një reagimi në Facebook, Vetëvendosje se zgjedhjet do të mbahen më 14 shkurt, ndonse ka përpjekje për mundësimin e tyre duke shtuar se Vetëvendosje garon me 110 kandidat në referendumin e 14 shkurtit. Vendimi i Gjykatës Supreme është komentuar nga spektri politik i vendit. Ushtruesja e detyrës së presidentit Vjosa Osmani, e cila është edhe pjesë e listës së kandidatëve për deputet nga Vetëvendosje, ka thënë se kryetari i Vetëvendosjes Albin Kurti do të bëhet kryeministër. Përmes një shkrimi në rrjetin social Facebook, Osmani ka thënë se në historinë e popujve vota ka dy funksione: për të ndryshuar një model qeverisës dhe për të hapur një kapitull të ri politik. Kthesat politike kërkojnë guxim. 14 shkurt me guximin dhe vullnetin tuaj, Albin Kurti do të jetë kryeministër, ka shkruar Osmani në Facebook. Pas publikimit të vendimit të Gjykatës Supreme, kanë reaguar partit politike. Kryeministri në detyrë Avdullah Hoti ka thënë se ata që kanë pasur probleme me ligjin nuk është dashur të kenë poste publike as deri tani. Derisa kryetari AK-s Ramush Haradinaj tha se lënja e kryeopozitarit Kurti jashtë garës për deputet nuk i shërben demokracisë. Për vendimin e Gjykatës Supreme kanë ardhur edhe reagime nga Brukseli. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon ka thënë se partit politike në Kosovë duhet ta respektojnë vendimin e Supremës. Përmes rrjetit social Twitter, von Kramon ka thënë se pret që partit politike në Kosovë të zhvillojnë fushat korrekte për zgjedhjet e 14 shkurtit. E Komisioni Qendror i Zgjedhjeve synon që deri të dielën pasdite ta përmbyll procesin e verifikimit të aplikuesve nga jashtë Kosovës për votim përmes postës. Sipas KQZ-s, deri më sot e drejta e votës u është verifikuar më shumë se 52.000 votuesve nga diaspora, ndërsa ka dhe votues nga Afganistani, Katari e Kenia. Zëdhënësi KQZ-s Valmir Elezi ka thënë për media se personat që nuk janë përgjigjur në telefon gjatë tentimeve të para do të telefonohen përsëri. Kosova do të arrijë të ketë një normë pozitive të rritjes ekonomike gjatë vitit 2021 në krahasje me atë të vitit kaluar, kështu ka thënë kryetari i Odës Ekonomike Amerikane të Kosovës Arjan Zeka. Sipas tij, është për shumë keqardhje që ligji për rimëkëmbje ekonomike ende nuk ka nisur zbatimin. Atëherë do të presim për statistikat zyrtare që do të prezantohen nga ana e Bankës Qendrore të Republikës Kosovës për të parë se cili ka qenë ndikimi i pandemisë në rritjen ekonomike për gjatë vitit 2020, por në të njëjtën kohë për të qenë gjendje edhe që të bëjmë një parashikim për sa i përket normës së rritjes ekonomike për gjatë vitit 2021. Ajo çfarë mund të themi që tash është sipas parashikimeve të institucioneve financiare ndërkombëtare. Megjithatë, Kosova do të arrijë të ketë një normë pozitive të rritjes ekonomike, sidomos nëse e krahasojmë me vitin e kaluar, por sa do të jetë kjo normë, sërish do të varet nga kufizimet cilat do të karakterizojnë aktivitetet ekonomike si pasojë e vazhdimit të pandemisë COVID-19 edhe përgjatë këtij viti. Ligji për rimëkëmbje ekonomike i qeverisë së Kosovës nuk do të ndihmoj shumë komunën e Prishtinës, tha nën kryetari kësaj komune Muhedin Nushi, duke shtuar se planifikimi i buxhetit për këtë vit është 6.3% më i vogël nga viti para prak.
Ligji për rëmëkëmbje ekonomike, nëse flasim për ligjin e qeverisë i cili është aprovu në ka fundi vitit të kaluar, nuk mund të ndihmon shumë Komunën e Prishtinës. Komuna Prishtinës është kryqytet, kryqyteti ka specifikat e veta, edhe ne do të ballafaqohemi edhe gjatë këtij viti, siç kemi ballafaquar edhe gjatë vitit kaluar me masa të ndryshme të cilat do t'i ndërmarrim. Domethënë, vitin e kaluar kemi marrë një mori masash, të cilat e kanë kapë vlerën diku në afër 10 milion euro, me të gjitha masat e aprovuara, qoftë me atë për rimëkëmbje të bizneseve, qoftë me ato për skema sociale të cilat i kemi ofruar, edhe për këtë vit i kemi të parapara disa prendimave, por varësisht prej situatës, do të veprojmë edhe ne. Tashmë veç jemi në një situatë kur shumë më lehtë mund të marrim vendime se sa që ka qenë viti i kaluar, kur ka qenë total një padijeni se si duhet të veprohet në këto raste të pandemisë. E kemi një eksperiencë një vjeçare, është punu jashtëzakonisht shumë gjatë vitit kaluar në këto programe ekonomike në Komunë Prishtinës. Buxheti i komunave mund të dëmtohet pasi që ato nuk janë konsultuar sa i përket marrëveshjes kolektive të nivelit qendror me sindikatën e pavarur të arsimit. Kështu ka thënë kryetari i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi. Ai ka kërkuar që në kontratat e ardhshme kolektive, pjesën në nënshkrimit të jetë edhe AKK-ja në mënyrë që të mos dëmtohet buxheti i komunave. Asociacioni i Komunave të Kosovës edhe përpara nuk ka qenë kundër nënshkrimit të kontratës kolektive nga niveli qendror me sindikatën e pavarur të arsimit, por ka qenë kundër arbitraritetit nga niveli qendror ku i kanë nënshkruar me sindikalistët kontratën, po pa marrëveshje paraprake me komunat e Republikës Kosovës, dhe për këtë shkak buxheti i komunave është dëmtuar në mënyrë të njëanshme nga niveli qendror, sepse gjitha shpenzimet në kontratave kolektive të deri tanishme janë marrë nga buxhetet komunale. Neve kemi kërkuar që në kontratat kolektive të ardhshme, Asociacioni i Komunave të Kosovës si përfaqësues vetëm i autoriteteve lokale në Republikën e Kosovës të jetë partner i nënshkrimit këtyre kontratave dhe në mënyrë të dinjitetshme të përfaqësoj komunat, sepse nëse preket përsëri buxheti i komunave pa i pyetur komunat paraprakisht, do të jetë shumë e vështirë edhe të zbatohet. Rreshjet e shumta të shiut që kanë rënë gjatë natës në vendin tonë kanë bërë që shumë rrugë të vërshohen nga uji. Ndjekim në vazhdim disa pamje pa koment të rrugës Mitrovic-Prishtinë. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.